bë? Qitë zoti fajt. Shiros. E, hajde lulëzime basha, unë ta gëzosha bashkinë e Rrofristani bashku me Salinë Rrofristani bashku me Salinë. Snack my big chop! Rroftë Berisha! E mos zotri që e ka bo Tironën, Lulëzo, Lulëza ime, Luli jo. Pa e ka beku, e ka beku, zoti Berisha e ka beku, nëtë madhnia e tij, se që të shi do vazhdoj me pritjen e popullit që kina. O si ka bo si këti sheshi, bërë zotri. O zotri si ka bo si këti sheshi, bërë zotri. Lulëzo, lulëza ime, Luli jo. Si urno! Kush jo? Dhe. Ay! Kush që drejt? Kush? Kush që drejt? Kush? Ua, çfarë pati ky e të mërshme, unë sa kam dalë nga parukeria, e zoti mam. Kush jeni juri? Jena ato pra, që na thirre ti, Lulja e Neluzja. Që thua zotri, po unë isha duke kënduar lulëzë, lulëza ime. Faleminderit shumë për pritjen me këngë që po na boni, se as në ëndër mos e kisha pa. Tamam. Faleminderit shumë që po na e varë, nëse s'na e kish varë njeri deri më sot. Po se jemi të pavarura, prandaj nuk na e varin. Po shiko ti mër zotri, a ka bir njeriu, bir none, a ka bir mashkulli mos na e vari neve? Po neve jemi kompletamente Laura non c'è. È andata via, Laura non c'è più cosa mia. Si? Pa që thu mër zotri, po unë më mirë ja varë rojes parkingut se sa të. Si? Që doni, po që kini ardhë? Me na e varë me pra jena pastruset. E, besoj se keni dëgjuar për reputacionin ton të padiskutueshëm të dyshemesë dhe të tavanit. Po si ju e shifni tavanin ka dyshemeja, unë si këtë që në përmend. Po që doni në bashkinë e lulës time? Kina morë vesh që keni heq ca pastruse prej knej. E me thëmë po vimi e se dro, shtojmi gjo aty ke si vija jonë. Tamam. Ashtu? Po është zotri, po që me ju vret juve, që me ju pa juve është zotri. Po ne këto kina ligje tjerë, këto janë rregulla tjera më zotri. S'ka mo, jena depolitizum ne, jena në Partisë Demokratike, se ne jena nyshe. Kush e drejt, kush e drejt? Po edhe neve ndryshe jemi, nuk na shikon. Po që me të pare, që ajo është si dhia vllajt em katon. T'ligët Apo me të pa të si në trupi herë je si deg fiku. Si. Kurse këne ka flok duket sikur je me profesion kamikaz. Si. Ua, çfarë komplimenti i hollë të mërshme, s'ma kishte bërë ndonjë mashkull ndonjëherë. Do vazhdim i shik me pyetje tashim mor zotri. Më thoni, a dini anglisht? Di, more, si nuk dim? Unë anglishten e kam si gjuhën time të mëmës. Biles, biles, kur kom qenë unë e vogël në fillim, fare, mamas për herë të parë i kam thënë thank you, kurse babit... Fuck you. Si. O, zotri, më roj si a kini mostra, mastra, master, master, a kini master? O, mastaren e këta pas zanot shpijene. Kurse këtë s'ka mastar që e drejta. Po jo mo jetë rash. Po trupi im tregon se ç'do të thot femër. Ah, më rath pika mu për që trupin ta... Si. Më qofë se ti të bje me qenë femër si kështu si thoti, unë më bje me ja fut për bukuri aktorës Hollywoodit Sharon Satom. Më falni, mër zotri, që më shise përdorni? Më shis më mo, ka ato tregut qëmë. Qa thua zotri? S'ka mo ka ta tregut qam. Ashtu, se ka liftu, ka shteto, ka demokraci këtu. Qa shkopi më shise përdorni? Vallaj me thonë drejtën neve na pëlqej gjati, po e në të shkurtin nuk i bëjmë naze. Më vje keq mër zotri. Po si të shim në bashki Tironës, ka hi koha djathit, s'ka djath mo. Si? Ka ardhë koha trashit. Asua. Si puna ime, për ne. A e dini si janë si kjo, si këto? Pa, papuqe balerinash. Po jo mo je të resh, qa papuqe balerinash? Po kjo është kodra bubqit mi. O. Që? Ignorante, O kompletamente të pat. qitë, zoti fajet, se si kjo është sheshi Skënderbej, e në mos të ndjoj mos e ze kodrën e bubqit, se jam ta katunari për bubqit këto, në që kishte të se dëshmu kap të katunati bubqit, në katunati bubqit, në të të në në të Po është zotri, po është zotri, më thoni shikë është zotri, si e luni mshisën ju? Po dihet me mo pazari ka e majta, djath ka e djathta të majt. S'bëhet fjalë! Në bashki Tironës nuk ka ka të majt hish, mshisa në bashki Tironës duhet me përdor ka e djathta më djath. S'ka, s'ka ka të majt. Po ju mër zotri, më thoni shik, si e përdorni mshisën? E ndërsa unë kam e mënyrën time për të përdorur këtë mjet. Fillim, pështym pëllomët që t'i zbusim një herë. Pastaj kapim shkopin e fshesës, e impostojmë të dyja duart nga e djathta në të djathtë. E afrojmë mes komve edhe only you. Ka dal, ka dal, se në ciment ja u skuq prej sikletit. Si. Hik e drejt se na theve shkopin e mshisës, hik. Hik e drejt, më dhe se maroj pojtje, maroj. O, zoti ma të pate nuk e ma.